Përshëndetje hyje, mirë se erë në kanalin tim, unë jam Gjena dhe në videon e sotme do kemi një video tjetër ku unë do komentoj rutinën e make-upit të një personazhi të cilin ma keni rekomanduar ju dhe në videon e sotme do komentojmë rutinën e make-upit të një gjëlloshe Salihu. Unë nuk e një jam over para, por me sa mora vesh është një këngëtare dhe një ndër ndjekësit e mija, Sonila, ma rekomandoj në Instagram duke më dërguar gjithashtu edhe linkun e kësaj videos të cilën do e shojmë sot dhe do e komentojmë bashk. Gjithashtu në mos gaboj e pash edhe në një koment këtu në YouTube, por nuk më kujtojt mire mëri gocës, për gjithësi do e lëj edhe komentin e saj këtu poshtë. Shumë faleminderit. Si fillim, përpara se të nis çdo video ku komentoj rutinën e make-upit të një personazhi të caktuar, gjithmonë bëj një si tip disclaimer, pra një qartësim të vogël përpara se të nis, që të gjithë mos të keq kuptoheni. Këto video janë thjesht në mënyrë edukative ku unë marr hapa sa hapi rutinën e një personazhi dhe komentoj sipas mendimit tim profesional, pa komentuar për shembull personalitetin e tyre, inteligjencën e tyre as pak, nuk merrem me këtë punë. Unë jam një make-up artiste, kam studiuar për këtë profesion. Gjithashtu kam punuar në për sallone të ndryshme në Tiranë, edhe si freelancer. Për sa i përket kreativitetit dhe ngjyrat që përdoren dhe nuancat e ndryshme që përdoren, kjo është diçka shumë subjektive dhe gabi ka një teori të caktuar që nëse ne i bëjmë bashkë të gjitha, krijojmë një look sa më të bukur dhe më të pasur dhe unë me këtë pjesë merrem, sepse shumë mirë edhe ju, për shembull, mund mos ju pëlqej make-upi dhe ngjyrat që unë kam bërë sot, por është diçka komplet personale, të merren thjesht me teknikat e përdorura dhe nëse ato i shkojnë personazheve se çfarë duhet të ndryshuar, që të duket çdo gjë akoma më mirë për profilin tuaj. Dhe këto janë sigurisht vetëm në mënyrë edukative për të mësuar ju që të bëheni më të mirë në make-up ose nëse doni të bëheni një make-up artist. Nëse ju nuk keni hyrë në këtë video për të mësuar diçka, po thjesht pat emrin e personazhit dhe doni të lini një koment negativ për të më prishur mua ditën, ju lutem mund të dilni nga kanali im dhe të shikoni video të tjera. Faleminderit dhe mirupafshim. Dhe tani që jemi vetëm ne që jemi të interesuar për të parë make-upin e Angie-t, le të nisim me videon. Do lë linkun si gjithmonë të videove që komentoj poshtë në description që edhe ju ta shikoni vetë nëse jeni kurioz. Përfundova me filluar me procedurën e grimit. Unë nuk më apliku grimin pa krem. Kjo është krema që unë e përdori edhe femrave që jetojnë në Zvicër. Kjo blehet në Migros, është jashtëzakonshme. E përdori edhe gjatë ditës. Është shumë e rëndësishme që ta përgatisni sa më mirë, unë e them zërisë në çdo video që përgatitja mirë e bazës përpara se të vendosim të gjitha kremrat sipër saj është shumë e rëndësishme, dhe sidomos përdorimi i produkteve të skincare. Donjëherë nuk është fikse e nevojshme që të përdorni një primer. Unë për vete përdor vetëm një primer dhe është ky nga The Ordinary High Adherence Silicone Primer, është vetëm që unë përdor, por nëse ju nuk keni mundësi që ta merrni ose nuk doni të shpenzoni në një primer, mund thjesht të përdorni kremin hidratues që keni dhe do jeni perfekte, nuk ju nevojitet diçka tjetër që të vendosni në make-upin tuaj, por nëse doni diçka që të mbuloj poret, për shembull që mos të duken aq të mdhaja, një primer i till është një opsion shumë i mirë, por edhe nëse nuk keni mundësi, është ok për ta anashkaluar si hap, sepse skincare-i e bën punën e saj shumë mirë. Sot e gjatë natës, por nuk e di pse, nuk më me aplikimin edhe pa e qit pak krem. Dhe e bën shumë mirë që nuk aplikon make-upin pa vendosur kremë. Besoj që secila prej neve kemi një sherk të caktuar që neve na kushtohet për tipin e lëkurës. Unë momentalisht më toj përdor të Fenty-t, që e ka numrin 180 Pro Filter Soft Matte Long Wear Foundation. Po është i mirë edhe ky tjetri që është 200 numri, po kjo është pak më i errët, po edhe çka e kisha preferuar është me markën Shirkon që është totalisht i bardhë, edhe për shembull keni blina herë ndaj shark që e ka pas ngjyrën më të errësirë që e keni mendu, ose aty është duke ndryshe, por në kur e keni aplikuar është duke më i errët, mjafton 2-3 pika prej këtina, ose ma pak varësisht që shë bën një përzirjen,
edhe ky ju ndihmon që me arrit një fanuance pak më neutrale dhe pak më topën, do me thonë që përshtatet me lëkurën. Shumë këshille mirë, ne këtu në Shqipëri fatkeqësisht nuk e kemi LA Girl dhe nuk mund ta marrim dot të foundationin për ta miksuar, por është një këshill shumë e mirë për shkakun që të mbani një foundation i cili është një ngjyrë e bardhë, për shembull ose është ngjyra juaj dhe ta miksoni pastaj me foundatione të cilët nuk i përshtaten për momentin dhe jam Më në fund vëshikoj një video në të cilën përdoren fix atë foundationin e ngjyrës pra i përshtatin lëkurës të vetë, sepse ka disa goca, kam parë që mua nuk është se më ka pëlqyer shumë, është diçka opinioni im, domethënë personal, që nuk më pëlqen, është që vendosin një foundation i cili është më i errët, sepse ndonjëherë dhe mua më ndodh, domethënë kur kam një foundation i cili është më i errët, më ndodh për shkakun të kjo pjesa këtu që mos ta përhap mirë ose të ketë një diferencë te veshët, ju dilni paradite dhe bie drita djeli, do ju duket shumë mirë që keni një ndarje. Ju mund të mendoni që keni hapur shumë mirë, por do dali disa pjesë në të cilën nuk e keni përhapur mirë. Dhe mirë është që të keni foundationin sa më të përafërt ngjyrës tuaj. Këtë po ja u them nga eksperienca personale që më ka ndodhur vetë dhe duket me vërtet që keq. Pasi që kur dal natën ose kur shkoj në përgjirime, edhe me pas tenin pak më të mbyllt më pëlqen. Ndoqët që rrin okay. Po, kur kom e dojë si tash për shambull që është hala dritë naturale, nuk më pëlqen shumë me pas dalim prej qafës edhe prej dekoltes, kështu që mona me gjithë një... Shumë dakord, sepse në qëse ju bëni për shambull photoshoot e gjërat e tila, okej, okay, ajo mund të manipulohet dhe mund të regulohet normalis, sepse do keni një profesionist që po ja u bën make-upin. Por si qëta e dhe Angie, jam totali shumë dakord, kur dilni në dritë naturale, do shikoj si diferenca, kështu që bëni kujdes te kjo pjesë. Në aplikoj shirkun direkt tek brusha. Edhe kjo brush është nga LA Girl, po besoj që secila prej neve i ka ato produkte që na përshtatet. Unë shumë shpesh e shpërndoj shirkun edhe me Beauty Blender, të cilën do ta përdori pasi që e shpërndoj me brush. Unë të jepja vetëm një këshill të vogël, duke marrë parasysh që kam të njëjtin foundation edhe atë kam aplikuar sot, do preferoja që mirë të ishe që ta aplikoj si fillim të dora, sepse vërej që foundation i fendit tahet shumë shpejt kur e vendos, dhe në qëse nuk e shpejt me sfumimin dhe me përhapjen e foundationit, do bëhet që do e keni të vështirë në disa pjesë dhe sikur do ju ndahet disi, dhe do ju ngeli një pjesë me shumë foundation, një pjesë me më pak, pra vetëm kjo diçka e vogël duke parë nga eksperjenca ime personale e foundationit të fendit i cili është shumë i thatë dhe është mirë që më përpara ta hidratoni shumë mirë lëkurën sepse ka për të ndodhur në disa pjesë për shkakun si hunda që do dali si harta nuk do përthitet mirë nga lëkura, kështu që është mirë që ta përgatisni më mirë fytyrën poshtë nëse përdorni një foundation të thatë siç është ky nga Fenty. Ose më është fiksu mu që sa më shpejt që rrinë me u shpërndo shirkë është më mirë, pasi që e shfrytëzon atë për lakështi. Po, sidomos kjo foundation një i fendit është i rëndësishëm që ju ta sfumoni sa më shpejt, sepse thahet goxha shumë edhe jep një matë direkt fytyrës. Prandaj dhe e këshilloja që ta vendosi njërë në dorë dhe më pas ta sfumoje. Fusha më pëlqen jashtëzakonisht shumë, po e sfumon shumë mirë foundation, më pëlqen teknika. Çfarë po bën Angie është që po e sfumon në këtë mënyrë dhe nuk po e tërheq furç. Mirë është që foundationin ta sfumoni në mënyrë rrethore, në këtë mënyrë dhe jo ta tërhiqni përposh dhe Angie po bën një punë fantastike. Sepse në këtë mënyrë edhe foundationi përthithet mirë e nuk keni aq shumë produkt që do bëj ato vija. Ti keni parasysh ndonjëherë që ju dali si vija te foundationi është nga që po përdorni teknikën e gabuar. Tash me radhë e kemi concealer, gjysh për vremi, unë e djenë nuk është që e kom pas një gjëmë shumë të mirë dhe gjithë më bëlla faqomi me radhët e zemë poshtë syrit, po concealer është një ndër produktet më të mirë avesaj të kozmetikës, pasi që e ka evitu një problem shumë të matë të kamra, të të tjetë një pomë shumë matë fest edhe shumë matë bukur. Trendi më i fundit, gjysh e kom po, është me vendos concealer edhe këto. Unë e për bëjnë dy format. Edhe këto që shë bëjnë, unë e zonë. Do thëja ditë shka se edhe Angie e ceku DC që është trendi. Do thëja ditë shka, kjo nuk është trend, aplikimi i concealerit në këtë mënyrë, është përdorur nga make-up artistët
prej vite dhe vite me radhë, thjesht tani nuk e di u bë e famshme nga TikToku, por është një teknikë shumë e mirë për të aplikuar concealer. Ideja është që aplikon një concealer fiks aty në ato pika ku juve ju nevojitet mbulimi, më i lartë, dhe më pas se pjesa tjetër kur ju nuk keni aq shumë nevojë, të keni sa më pak produkt që pjesa e zonës së syve mos të duket shumë e rëndë dhe pastaj krijohen si tip via dhe rrodha dhe duket pak shëmtuar me kalimin e kohës. Prandaj është e rëndësishme që të përdorësh sa më pak produkt. Këtë do thoja që është trendi, domethënë, përdorimi i një sasie të produktit pak më të lehtë te zona e pjesës së syve sepse është shumë delikate dhe duhet i trajtuar sa më mirë që të vendosni edhe concealer më pas. Nuk është as pak gabim në qoftë se ju nuk e vendosni këtu dhe këtu. Problemi im ndonjëherë është që vendosni shumë produkt. Në qoftë se ju keni rrath të zi dhe nuk i mbuloni dot me concealer, nuk është se ju nevojitet që të përdorni shumë produkt, thjesht nevojitet një concealer i cili është me nuancën e përshtatshme për të neutralizuar rrathët poshtë syve. Ju këshilloja shumë që të merrni gjithmonë një concealer i cili është me një nuancë si të pjeshkës dhe ta vendosni fiks në ato pjesë ku ju nevojitet ai neutralizimi i ngjyrës blu ose si lejla për shembull. Dhe më pas, nëse ju doni më shumë ndriçim, mund të merrni një concealer i cili është pak më i zbardhur dhe të të kam kino shumë dhugën edhe gjithë më mundona me konturu këtë pjesën anësh pasi që në më afrukar edhe më këndoj shumë më gjurën hapi tjetër. Po, pikërisht, edhe pjesa e formës suaj së syve dhe mënyra se çfarë luku ju doni të krijoni ka shumë të bëjë me vendosjen e concealerit sepse edhe ai ndihmon në atë konturimin e fytyrës që flasim gjithmonë. Kjo është tash e bëj firmën se e kam kapakun në dorë. Unë nuk preferoj me qitë edhe shumë pudër të bardhë rreth syret në përditshmëri pasi që dim pak me kriju rrudha me kalimin e orëve, kështu që nuk e bëj shumë bardhë. Po, më në fund, ka pasur edhe të tjerë që kam bërë këtë teknikë, por po, në që si ju bëni baking të pjesa e zonës poshme të syve, edhe sikur të keni fityrën që është më e ndyrshmja në këtë univers, prap, do i kryoj si tip rudhar, si tip vijash, do jetë shumë keki, mos përdorni shumë produkt poshë zonës së syve, sepse do duket keki. Okej? Po, më në fund, dikush e tha dhe nuk e di pse bëjnë baking, nuk e kuptoj pse bëhet baking. Nuk arrita kuptoj sepse duket vërtet shumtuar. Keni parë gjithkohës video dhe duhet ta kuptoni që disa video të shumë personave të famshëm ose edhe këtyre youtuberave më të mëdhenj përdorin filtrat e videot e tyre. E vini re nëse shikoni video me kujdes, që nuk shikoni asnjë por, asnjë vijas, nuk shikoni dimension të videot e tyre, sepse përdorin filtrat të cilat e krijojnë atë imazhin e perfeksionit. Prandaj duhet ta kuptoni që kjo gjë nuk duket ashtu në jetën reale dhe sigurisht edhe dritat që ata përdorin, pozicionimi i tyre, më që të duket më bukur dhe baking, me të vërtetë duket bukur atje, por duhet të kuptoni edhe këtë që baking është një teknikë e cila ka ardhur nga drag queens dhe ato përdorin sepse është një make-up skenik dhe duhet që ta shikojë edhe ai fundit fare, duhet ta shikojë make-upin e tyre dhe duhet të jetë goxha i rëndë, kështu që bëni kujdes me ato trende që shikoni dhe se çfarë aplikohet në jetën reale. Okay, përsa i përket syve, që bërë një look shumë të thjesht dhe ishte komplet okay për mendimin tim, diçka neutrale, u sfumuan shumë mirë tonet, me aq sa arrit të shikoj, sepse edhe cilësia e videos nuk është aq shumë e lartë, por duket shumë okay për mendimin tim. Edhe ka një nuans të për të mirë, shumë naturale. Ju përdori këtu tek molzat, normal. Amir? Okej. Edhe shkoj pak edhe tek kjo pjesa e lufullave. Fuqe nuk arrita do të shikoja mirë, por nga qa kuptova ishte një fuqë afërsisht e tillë, afërsisht, dhe më pëlqeu që sfumimin po e bënte në këtë mënyrë, jo duke ikur kështu, sepse siç shikoni kjo nuk ja u lejon, nuk ja u jep atë mundësinë që ju të lëvizni në këtë mënyrë, sepse është e tillë, është si e shesht, të themi, pra ka vetëm këtu dëndësi dhe është mirë që në këtë mënyrë ta sfumoni edhe bronzerin.
sepse në qofë se filloni edhe e rëtulloni, do kryojni via. Besoj se arrini të shikoni këtu, që si ngecë forca. Prandaj, më përqen shumë teknika, ajo që farë unë do thoja që nuk më përqen shumë, është që vendosi bronzer të pjesa e nofullos, të kjo kocka këtu, nuk më përqen të vendoset bronzer aty, sepse do kryojt një CV kafe, erët dhe bronzer i zakonisht, tjep atë ngjyrën që si puthje nga dielli, pra një ngjyrë më të paksa më të ngrohtë të fityra juaj, dhe në që se ju e vendosni këtu, do kryojnë thjesht një vi kafe. Unë do ju këshilloja që në qofë si doni që ta konturoni nofullon, është mi që të përdorni një ngjyrë e cila është paksa më e ftohtë në tonalitet, që të kryoni atë hijen si që duhet, ose mos e bëni fare. Rush, si kjo, e marë prap bronzerin që i këmbu faqet, edhe i bëj ka pak anë shunës. Qisim një herë ma shumë dhe mas një shkojmë të e shkri me një brush pak ma të modhe. Adere, kuptoj shumë mirë që endi nuk përdor shumë produkte dhe se nuk arrit do të të shikoj mirë nga drita se si duket në të vërtet bronzerit e konturimi i hundës që përdor bronzer, por unë nuk jam shumë dakord të përdorimi bronzerit si konturim fityre nga që është detyrimisht është ngrohtë, është bronzer. Përdorni më mirë ngjyrat të cilat janë më të ftohta për të bërë këtë pjesën e konturimit, të hundës për shembull, të mjekrës dhe pastaj të pjesa tjetër, të pjesa e mollzave këtu lart edhe të ballë, përdorni një bronzer, sepse do duket shumë herë më bukur dhe më natyrale. Ndërsa kjo pjesë nuk u pëlqen se dy vija si portokallit anash hundës dhe nuk është fiks një look i lezetshëm për mendimin tim, e kuptoj që ajo përdor edhe një furçë tjetër për ta sfumuar sa më mirë dhe mos u duket aq shumë e theksuar. Prap gjithsesi unë nuk arrit dot ta shikoj mirë fare se si duket për shkak të dritës, por prap nuk jam shumë dakord me këtë hap. Pra, kjo ishte i gjithë videoja, mundova që të kapja ato pjesët më kryesore dhe gjithashtu do e lë linkun e videos së Angie-t poshtë, sepse më pëlqeu jashtëzakonisht shumë dhe të gjitha informacionet që ajo jepte, këshillat për ndjekësit e saj, duke u munduar që të jepte gjithashtu edhe opsione të lira për çdo produkt, për shembull nëse ishin të shtrenjtë, jepte edhe opsione të lira, diçka që është shumë e rëndësishme, ajo e një dhe ndjekësit e saj të cilët për shkakun nuk kanë aq shumë mundësi që të marrin një produkt shumë të shtrenjtë dhe realisht e vlerësoj shumë kur një personazh e bën diçka të tillë, jep opsione të ndryshme dhe kam vënë re, të them të drejtën, gjithashtu edhe me Elita Rudin, nuk e dini nëse kam bërë vajzat e tjera kaq shumë të famshme, të cilat e bëjnë shumë mirë make-upin, do të them, besoj se nëse do kishte një kamerë pak me cilësi më të lartë ose drita do e kishte përballë dhe jo mbrapa, sepse e heq pak atë fokusin dhe nuk jep atë ndriçimin e duhur që unë ta shikoj me qartësi videon. Besoj se do jetë një look shumë i bukur dhe aftësitë e saj ka një perceptim të make-upit shumë të qartë, e kupton shumë mirë fytyrën e saj, arrin ta kuptoj çfarë nuancash i shkojnë, si si të miksoj foundationin që të jetë nuanca e saj e lëkurës, të gjitha dhe ndoshta kjo vjen për shkak se bëjnë gjithmonë make-upin nga profesionist dhe kanë mësuar disa gjëra. Por kam vënë re që gocat VIP-a, të themi, arrin ta bëjnë shumë mirë make-upin se sa disa vajzat të tjera të cilat janë influencer, le të themi. Më pëlqen jashtëzakonisht shumë si video dhe realisht ju rekomandoj që ta shikoni, jep shumë informacione të detajuara për çdo gjë. U kënaqja shumë duke parë videon e Angie-t dhe nëse ju u kënaqët duke parë videon time dhe mësua diçka të re, mos harroni të jepni një like, të bëni subscribe dhe të shtypni këmbanën e vogël që të njoftojni sa herë që unë të postoj video të re. Shumë faleminderit tyje që ndoqët videon deri këtu. Bashkëshimi në videon tjetër. Bye.